Menaxhimi i kufive, lufta kundër korrupsionit dhe eficienca e gjyqësorit janë prioritetet e mbetura për Prishtinën zyrtare, para se Komisioni të rekomandojë liberalizimin e vizave me Kosovën. Deklarata është bërë nga Komisioneri për Migrimin në Bruxelles, pas miratimit të raportit përfundimtar për vizat me shtetin më të ri në Ballkan. Dimitris Avramopoulos tha se nëse do të ketë progres, vizat me Kosovën mund të hiqen vitin e ardhshëm. Mbeten ende 8 kërkesa për Kosovën, dhe sa më parë të plotësohen dhe të frenohet valja e migrantëve drejt vendeve të BE-s, atëherë Komisioni do të propozojë heqjen e regjimit të vizave për këtë shtet. Raporti fokusohet në prioritetet që Kosova ka si shtet dhe që ka të bëjë me eficiencën e gjyqësorit dhe luftën kundër krimit të korrupsionit. Unë jam i bindur se së shpejti Kosova do të jetë në gjendje që të përmbush të gjitha kërkesat e mbetura, në mënyrë që Komisioni mund të propozojë heqjen e vizave. Shpresoj se kjo do të jetë mundur në fillim të vitit 2016. Kur flitet për çështjen e kufirit, Brukseli nënkupton edhe marrëveshjen e nënshkruar me Malinezi, që kundërshtohet nga opozita në Kosovë. Komisioni Europian nisi dialogun për liberalizimin e vizave me Kosovën më 19 janar të vitit 2012. Deri më tani janë miratuar dy raporte në 2013 dhe 2014, ku vlerësoi progresi, por kërkoi më shumë në luftën kundër korrupsionit dhe forcimin e shtetit ligjor.